Teksa censi i popullsisë dhe banesave i vitit 2023 nxorri se në Tiranë janë mbi 53.000 apartamente boshe dhe më shumë se 60.000 familje nuk kanë mundësi për t'i bler për shkak të çmimeve. Erjon Velia e vijon ta masakroj Tiranën me beton. Një raport i publikuar së fundmi nga Instat tregon se vetëm në 3 mujorin e 3 të vitit 2024 në vendin tonë janë dhënë mbi 810.000 metra katror leje ndërtimi, apo gati 2 herë më shumë se e njëjta periudhe vitit 2023. Sipas Instat, vlera totale e lejeve të dhëna për vitin 2023 sa i përket ndërtesave dhe punimeve inxhinierike kalon në shifrat e 330 milion eurove. Ajo që vihet re është fakti se Tirana vijon të jetë qyteti me densitetin më të lartë të lejeve ndërtimore me sipërfaqe për metër katror në vend. Nga 810.000 metra katror leje ndërtimi të dhëna gjithsej për 3 mujorin e 3 të vitit 2024, më shumë se 85% e lejeve i përkasin qarku Tiranës. Për gjatë muajt korrik, gusht dhe shtator, Erjon Veliaj ka dhënë gati 684.000 metra katror leje ndërtimi, kryesisht për ndërtime kulla shumë katëshe. Vlera e lejeve të ndërtimit të dhënë në Tiranë vetëm në 3 muaj ka shifrën e 24.4 miliard lekëve apo rreth 245 milion eurove. Në total, gjatë vitit 2024 janë dhënë rreth 1.6 milion metër katror leje ndërtimi në kryeqytet, vlera të cilave arrin në 560 milion euro. Sektori i ndërtimit është me risk problematik, pasi nga organet ligjzbatuese shqiptare dhe të huaja shihet si mundësi për pastrimin e parave të krimit të organizuar dhe korrupsionit shtetror. Fluksi i lartë i ndërtimeve ka bërë që në Tiranë të ketë rritje të panatyrshme të çmimeve të apartamenteve, ku vlera shkon deri në 4.000 euro për metër katror.